Është një dallim i jashtëzakonshëm. Partia Demokratike e Kosovës po shkon me plane konkrete, me projekte konkrete. Ndërsa zoti Kurti të më është imitim i Mao Tse Tungit apo i liderëve komunist, nuk e di deri në çfarë derexhe ka arrit ky njeri, mirë po unë e shoh shumë të frikshme Partinë e Vetëvendosjes, domethënë me këto gjëra, as ma tepër ky ofendim që i bëhet popullit. Shif, populli i Kosovës është inteligjent. Populli i Kosovës ka vujt shumë pe shumë gjona. Populli i Kosovës nuk e lejon komunizmin. Populli i Kosovës nuk i lejon këto gjona. Unë e kam të qartë, domethënë, që ky e ka arrit mendimin e shteteve që e përkrahin, qofsha i gabuar, e ka arrit atë narracionin, domethënë, për me kushtimisht një ndërrim të sistemit. Mirë po le të harron këtë. Le të harron, jem në Evropë, jem popull vigjilent. Ndoshta edhe këtu votat e Vetëvendosjes, që unë shumë dyshoj që nuk janë reale, qofsha i gabuar, prap nuk po hi në detale, mirë po. Në çfarë aspekti po mendon që s'janë reale? Po s'janë reale, se unë po dal në teren çdo ditë dhe unë po e shoh, domethënë, përkrahjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk e di ky ka i merr këtu 50%. Sinqerisht po, unë jetoj çdo ditë me popullatën. Jam edhe mësimdhënës dhe vazhdimisht kem tema të ndryshme. Të paktën 2-3 duhet me konë nga aja parti. Mirë, pas njëherë nuk e hasin në një parti. Nuk e di edhe ka këtë grumbull të votave. Po mendon që janë vjedh vota? Pa tjetër, jo vjedh, po është një vjedhje, mekanizëm, sidomos të votat e diasporës. Se kisha rastin edhe të shkoj edhe në diasporë, dhe është kriju e narrativa jo diaspora. Jo, dhe diaspora nuk është me ta. Edhe diaspora nuk i përkrah këto gjakderdhje financiare që janë të ndodhë tash. Me të vërtet është më çudit se nuk jam marrë shumë me politikë, sepse jam marrë me jetën akademike dhe artistike, mirë po tash kur po shoh dhe po e prek realitetin, unë po shoh, domethënë, se ky është një, qofsha i gabuar, pra po them, mirë po në teren çka po shoh, unë nuk e di ka i merr këto vota. Nuk e di, ju po shihni edhe vetë, domethënë, shkon manipulon fëmijë me recitime, me fjalë banale, me.